Çdo javë në Berat zbulon 3 deri në 4 të prekur nga sëmundja e diabetit. Shifrat flasin për një tendencë në rritje, por më alarmant është zbulimi i sëmundjes tek moshat e reja. Të diagnostikuar me diabet janë duke ardhur 3 persona në javë, ndërkohë që vitin e kaluar janë diagnostikuar 2 persona në javë dhe që do të thotë që kemi një rritje shumë të madhe të personave të diagnostikuar me diabet. Ndërkohë që në vitet e kaluara ne kemi vënë re që ka pasur mosha të mëdhaja të diagnostikuar me diabet, ndërkohë këtë vit ne po diagnostikojmë mosha shumë të reja, që do thot 25 deri në 30 vjeç. Në kuadër të ditës botërore kundër diabetit, Drejtoria Rajonale e Shëndetësisë në Berat, në bashkëpunim me Spitalin Rajonal dhe Shoqatën e Diabetikëve, ka ofruar matjen e glicemisë falas dhe ofrimin e informacionit rreth sëmundjes. Mjek dhe specialistë të këtyre institucioneve ofruan kontrollin e sheqerit në gjak për të gjithë të interesuarit dhe shpërndan fletpalosje informuese rreth simptomave, parandalimit dhe rreziqeve të kësaj sëmundjeje, që po përhapet me shpejtësi të madhe.